Rikthehemi në studio, vjojm transmetimin e drejt për drejt. Jemi me pjesën e fundit e hapësirës sot live në Shqipëri. Siç e bërëm, dje me mua në studio është bashkuar zoti Bardhyl Kollçaku, deputet i Partisë Socialiste dhe ish shef i shtabit përgjithshëm të forceve të armatosura. Mirëdita, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëdita Andi, faleminderit për ftesën. Në fakt pasuesi juaj është zoti Bega, jo? E vërtet, e vërtet. Mm-hmm. Para 2 vjetësh i kam afërsisht 2 vjetësh i kam dorëzuar flamurin, detyrën dhe është një është një koincidencë që isha një nga deputetët që e propozuam, të hodhëm firmën për të qenë kandidat për president pra ka qen... dhe që votuam. Ka qenë dhe të kemrat e... Jo, që t'jemi si qertë, ka qenë një general, por nuk po ja themi jemi të shi, prap një ishë shef shtabi, por jo General Begën, unë e mendoj General Begën që do të vazhdojnë të karrierën ushtarake, sepse ishte në fillime dhe ti, por e koincidencia është ushtarak, është një nga ata që unë do të dëshiroj që t'ishte, sepse ka shumë ushtarak që i plotësojnë... Një surprize e bukur e këndshme? Një surprize bukur e këndshme që i plotësojnë të gjitha ato kërkesat, jo vetëm kushtetuese, që janë ato tre kritere shqiptar, mbi 40 vjeç dhe të ketë jetuar 10 vjet në Shqipëri, por të formimit, të integritetit, të përkushtimit, të shërbimit që ka bërë nda dhe për pansin politike, sepse ADN-ja e ushtarakut është pansia, i shërben ADN-ja, i shërben kombit, dhe po ashtu dhe në reshtin e partë të kushtetutës për presidentin, është që përfaqëson unitetin e poplit. Dhe në 8 presidentë e fundit që kemi në vitet e tranzicionit, 3 janë me background ushtarak, kështu që është një vlerësim për të gjithë ushtarakët, forcat armatosura, ata që janë aktiv, ata që janë në rezervë, dhe një vlerësim i merituar. Duke sikur po krijohet një mit apo keni diçka të veçantë ju generali? Jo, nuk është mit, ushtarakët bëjnë betimin solemn që të përkushtohen, të japin edhe jetën për ADN-un. Pra, jashtë, ne kemi ligjë depolitizimin, ushtarakët në gjithë karrierën e tyre janë të udhëhequr nga trinomi detyra nderja deu, dhe jam i sigur si që kam të reguar dhe shembujt e mparshëm, po dhe shembujt botëror, sepse nga 25 president Amerikës, 29-30 janë me background ushtarak, duke fillu nga George Washingtoni, Lincoln, Grant, Eisenhoweri, edhe të tjerë, kështu që edhe General Bega jo vetëm është një zgjedhje e durë, në kohën e durë për të kthyer normalitetin e munguar institucionit të presidentës, por dhe një garanci që do t'i çojnë përpara shumë procese dhe do të përfaqësojë më së miri unitetin e popullit. Keqardhje që opozita nuk ishte e pranishme në votim. Jam i sigurt që po mos kishim vazhduar në avazin e vjetër të bojkotit, General Bega nuk do merrte 78 vota, por do të kishte marrë mbi 90 vota, sepse ai vërtet nuk përfaqëson gjithë. Jo, po zë mendoni thjesht nuk e votoi se është një propozim i zotit Rama, pra dhe i PS-s. Propozimi i Rama, apo... opozita gati bojkotoi, por opozita e bojkotoi dhe bojkoti është gjë më e natyrshme që ata dinë të bëjnë. U betuan që nuk do të vazhdojnë me teorinë e bojkotit, e futun dhe në statutin e partisë, qoftë rithemelimi, qoftë ata tjerë, por në fakt nuk harrohet avazi vjetër. Edhe u larguan, nuk ishin në komisionin e ligjeve, nuk ishin në sallë për ta votuar, edhe pse nuk kanë asnjë gjë kundër personit. Po pse e propozoi Partia Socialiste majoranca? Por ju tha, ju la kohë 3 javë që të sillnin emër. Që edhe do ishte gjëja më e bukur që le ta kishin sjell ata jo këtë emër, por dhe një emër tjetër që të merrte votimin. Por një shans që ata nuk ditën ose nuk patën mundësi, sepse ne dimë që opozita është ndarë në 2 apo 3 çika dhe ata nuk arritën dot të krijonin për një emër të merrnin 20 firma minimale për Ata mund të kishin 20 firma, pak nga bisedat që kemi zhvilluar këtu, por donin që presidentit ishte një propozim i tyre. I kishin 20 firma për 8 kandidat, edhe do dashin, sepse një deputet mund të jetë vetëm për një. Kështu që një do të propozonin sfondin. Një do propozonin, kështu që ata secili kishte do një emër në veten e tyre dhe 20 vet për një emër nuk u bën dot. Kështu që keqardhje që nuk arritën
edhe pse dora ishte e shtrirë dhe natyrshëm ne kemi thënë në krye të herës që ne nuk i kishim votat për 3 raundet e para, nuk i kishim 84 vota, por ama u bë çdo përpjekje që të ishte procesi i hapur. Dhe gjetja e një figure të tillë bipartisan, dhe mbi partijake, që nuk është i Partisë Socialiste, po është i gjithë shqiptarëve, tregon që se sa serios kemi qenë ne në këtë proces. Se po të ishte dhe kishim bërë siç e ka bërë majoranca asaj kohe, që mori njërë ministër brendshëm, njërë mori zvendës ose kryetarin e parlamentit dhe nga njerëzit më politik, më jetëtar dhe i vendosin në atë pozicion. Kuptoj, me ato që ju keni, ne kemi bërë jetë shkrimin presidentit të ri, pa tjetër, po me njohurit që ju keni dhe formimin e ka mjek. Sa e rëndësishëm është roli mjekut General Kolçaku, po e them në këtë mënyrë, në ushtri, se edhe ne në fakt e morëm vesh tani ne kemi profilin në momentin kur u propozua. Jo vetëm në kohën që jemi tashi, që po të shikosh kërkesat dhe kriteret për të futur në Fakultetin Ekonomik të Mjekësisë, qoftë në kohën e mëparshme, qoftë tani, janë kriteret më të forta. Pra, nga më të mirët e më të mirëve, shkojnë në Fakultetin e Mjekësisë. General Beka ka dy cilësi akademike që janë qoftë si mjek, qoftë dhe si akademik, por mbi të gjitha ka dhe eksperiencën ushtarake. Në vitin 98 ka veshur uniformë ushtarake, pavarësisht se edhe përpara kësaj kohe ka shërbyer në repartet ushtarake, në detyrën e tij, si mjek, por ka një karrierë të spikatur në forcat armatosura, në njësinë mjekësore ushtarake, në spitalin ushtarak, në komandën e doktrinës së vitit dhe së fundi duke drejtuar shtabin e përgjithshëm të forcat armatosura, që është funksioni më i lartë ushtarak. Pra, është figurë e kompletuar, por mbi të gjitha, ajo duke e njohur nga afër, është integriteti, është intelektualiteti dhe është forca e tij për të zbatuar ligjin gërm për gërm, kushtetutën në rastin ton. Dhe unë jam jo i bindur, do ditë që shumë mbi palët, ja do ditë që thonë që për shkak të propozoje Majta, Rama, jo, nuk mbaron aty momenti që më fjalë propozua dhe u votua, mbaron aty. Ai tani ne nuk e pretendojmë edhe se kemi dashur asnjë që presidenti të ishte Joni. Edhe treguam me fakte. Sepse nuk e konceptojmë dot që presidenca të jetë fole ose stre e një partie politike. Nuk i bën mirë shoqërisë, nuk i bën mirë as vendit, as kombit. Dhe unë them që me General Bekën është personi dur, në kohën e dur, në vendin e dur për t'i kthyer normalitetin atij institucioni. Kuptoj. Përpara se të kalojmë edhe tek lufta në Ukrainë që ne kemi diskutuar edhe herët e kaluara, shumë shkurtimisht me një çështje aktualiteti duhet të ndalem pak. Kjo situata e zjarreve dhe ne duam s'duam angazhojmë forcat e armatosura, përveç edhe vështirësive që janë. Është një punë shtesë kjo për forcat e armatosura apo kështu është ndërtuar mekanizmi? Tani, duhet të kuptohet që emergjenca civile nuk është detyra kryesore e forcat armatosura. Forcat armatosura përgatiten për luftë, përgatiten për të mbrojtur pavarësinë, integritetin, tërësinë territoriale të vendit. Dhe nga këto detyra, në emergjencat civile, ne kemi komponentin tonë ose kontributin tonë. Por duhet kuptohet që ne jemi reagusit e katërt. Pra në fillim janë zjarfiksin, është policia, është pushteti lokal, dhe pasaj vjen forcat armatosura. Por rëndom, duke patur parasysh që forcat armatosura kanë nga dëshmëri, veprojnë me urdhër, me ligj, me disiplinë të fortë, edhe ndonjëherë rëndom, ne dalin të parët. E kanë më kollaj, mi fjallë, kur duhet për të fikur një zjarë që në embrion, presin të vijë helikopteri me kohë, për është janë të kushtushme. Prandaj, në radhë të parë, pushteti lokal dhe strukturat janë përgjese direkte për parandalimin dhe reagimin e menjeshën. Dhe kur këto e zaurohen, atëherë mund të futet ushtria. Por edhe në popull e shkryer kjo ide që ku është ushtria për të fikur zjarrin. Nuk është detyra. Në asnjë vend të botë. Kjo është një mentalitet që gradualisht duhet të largohet. Dhe duke ngritur strukturat e emergjencës civile, duke pushteti lokal dhe strukturat në nivelin lokal të bëjnë detyrën e tyre, pastaj reagusit e tjerë që është zjarfiksit apo edhe policia, kur të e zauron, gjithë ato do të futet ushtria.
por keq përdorimi i forcave ndonjësa për shuarjen e zjarreve nuk i bën mirë sepse do heqë nga stërvitja, do heqë do ta devijosh nga detyrat kryesore kushtetuese që janë përgatitja për luftë dhe për mbrojtje. Për të kaluar pak tek lufta në Ukrainë, herën e fundit që kemi qenë në këtë studio që ndodha 3 maj, ku ka pasur një fjalim në kuvendin ton drejt për drejt edhe presidenti i Ukrainës Zoti Zelenski, më that, kujtoj, nuk besoj që gaboj që do të zgjas shumë, në optikën tuaj. Jemi në ditën e 104. Këto janë i referohemi dhe kësaj harte. Do doja që mos të më dilnin këto parashikime, sepse ata duan të gjithë, po doja mirë po realiteti është i hidhur dhe është ajo që kemi thënë që kjo luftë do të vazhdojë gjatë. Me muaj apo me vite, nuk jam në gjendje ta them, por jam i sigurt që do të vazhdoj të paktën deri nga fundi i vitit. Deri nga fundi i vitit. Rusia po bën çështë e mundur, është përqendruar tani në rajonin e Donbasit. Po. Sot që flasim zhvillohen luftime të ashpra në Seferodonetsk dhe Luhansk. Po, që zona këtu. Kesh kjo zona këtu. Pavarësisht se edhe në Sloviansk dhe Kramatorsk dhe Izium zhvillohen luftime. Dhe kur them, kanë arritur momentin që quhet asnjëra palë nuk fiton, asnjëra palë nuk humbet, që stalemate që quhet në gjuhën ushtarake, një impas, dhe objektivi i tyre ish prehur është që të kapet të gjithë rajoni i Donbasit. Po. Forcat ukrainase po bëjnë rezistencë të paparë në Severodonetsk, edhe pse e kanë rrafshuar qytetin, bombardime, edhe në strukturën civile dhe në strukturën të shkollave, të kishave, të manastirve, dhe edhe pse janë në inferioritet nga numri i personelit dhe i armatimit, po bëjnë rezistencë të fuqishme, humbje të konsiderueshme nga të dy palët, ndihma të armatimit, për shembull 6-100 ushtarë në ditë, po është e vërtetë, dhe këto janë edhe shifrat për afërta, mund të jenë edhe më shumë dhe më pak. Por edhe nga ana e forcave dije morën vesh dy general që ishin në afërsi të frontit u eliminuan nga forcat e Ukrainës. Ukraina si thotë që ndoshta mbi 30,000 rus ushtar bot. Sikur ta pjestoj me dy, edhe 15,000 sa thot shërbimi sekret britanik apo amerikan apo NATO. 15,000 të vrarë. Shumëzoj me 3 që janë numri i të plagosurve, se është një raport i pranuar 1 me 3, i thot 15 po të plagosur, të kapur robë, të dezertor, e të tjerët, dalje është luftimit, i bje 25, edhe 15 i thot 60,000. Nga 200,000 që filloi, që ishi forcat në fjallë, kur filloi luftimi, i bje 1/3. Pra është një humbje e madhe, në armatim bi 1,000 tanke, transportues blinduar, avion, helikopter. Pra, forcat ruse kanë pësuar humbje të mëdha. Natyrisht, Ukraina po e paguan shtrenjt me infrastrukturën civile, që janë rrafshuar, në patëm rastin në Mariupolit, që është shkrumbuar, është tokë e djegur, po ashtu edhe Melitopolit, po ashtu edhe në zonat e tjera, në Izium dhe në Kharkiv. Zelenski vajti në Zaporizhje, a? Po, Zaporizhje. Dalje që kanë bërë në Kharkive dhe Zaporizhje. Po, në Zaporizhje duhet të dim që është reaktori mi masë bërësamor i Ukrajinës dhe që u rrezikua. Unë mendoj që nëse rusët do të arrin të marrin rajonin e Donbasit, që ata e kryojnë që po vinë në dim të shkëgjohësi përfaqe, me këto pjesë që kontrollojnë dhe pjesë që do ndërmarin? Tre fish i si përfaqe që kishi para se të fillonin luftimet në Luhansk dhe Donetsk. Pra është edhe 2/3 më shumë, bëjnë 3/3. Objektivi ti kryesor që ishte në fillim luftimit, që të rëzonte qeverin e Zelenskit, të kapte Kjevin, të pushtonte, kjo i iku. Edhe të përçante aleancën me fjallë, këto doli me forte ju afrua të... Tani, objektivi pjesëshëm dhe që bënë sens nga ana ushtarake, është që Putini të bashkojnë rajonin e Donbasit në përmjet një koridori toksor që lidhë me Mariupolin dhe të bashkojnë me Krimen. Se dhe ta shi me Krimen lidhej në përmjet ngushtisës Krençit, që është në detin Azovit. Dhe dy momente strategike që janë këtu,
në Zaporishta ka kapur reaktori bërthamor që sigur 20% të energjisë elektrike për gjithë zonën dhe furnizimin me ujë nga Kersoni, nga lumi Dnjepër për Krimen, sepse kishin problem, ishte i blokuar. Krijimi i kësaj buffer zonit, blokimi i qëllimit që blokon Ukrainën nga dalja në det, që ka qenë Mariupoli, ka qenë porti i madh detar. Në objektivin e ti më të largët ishte që të bashkoj edhe me, të pushton dhe Odesën dhe të bashkoj ky rrimë me Transnistria, me fjalë që mua më duket tashi që nuk do të realizohet, është e vështirë të realizohet. Duke ditur, administrata Biden sapo miratoi 40 miliard dolar ndihmë në armatim, çfarë do lloj? Me rrezet gjatë me mbajtse. Po ashtu dhe Britania e Madhe, po ashtu dhe Bashkimi Evropian, edhe deri tek Spanja madje. Po të gjitha vendet. Kjo tregon që të dyja palët, me fjalë, kanë mundësi tani që ta vazhdojnë këtë lloj le të themi konflikti për një kohë të gjatë. Ky konflikt, unë kam thënë që në fillim nuk ka të fituar, ka vetëm të humbur, pra nga të dyja palët, humbje në njerëz, humbje në materiale, dëmtim të infrastrukturës, vuajtje të popullit ukrainës, por vuajtje edhe për popullin rus, por me të gjitha ka një kosto të madhe edhe për ekonominë globale. Ka një kosto për çmimet e lëndëve. Problemi më i madh është edhe çmimin e drithrave, i drithit. Ata kanë bllokuar tashi po bëjnë propagandë blackmailing që themi që po fillojnë, nëse doni ta kalojnë për vjet të Bielorusisë, raportet që nisin. Po s'kan kapacitetet as rrugët e kurudhore që ta zhbllokojnë. Po mendohet një opsion që anijet luftarake të aleancës me një rezolut të OKB-s ti shoqërojnë tragjetet me drithra që të vazhdojnë me fjalë në Evropë dhe kudo që të jetë nevoja. Çmimet jemi koshient që çmimet e karburanteve janë rritur, por ajo që ka rëndësi është që forcat armatosura ruse kanë pësuar humbje që do t'i duen vite dhe ndoshta dekada për t'i rikuperuar. Dhe nga ato që i kishe të paprekshme, tashi kanë ngelur vetëm armët bërthamore. Që ato... Se gati të gjithë arsenalin e ka hedhur... Që nga forcat aerore, detarën ne kemi parë që ka humur 3-4 anije duke filluar me anijen më të madhe Moskva, në ndecet nuk i kemi parë, por në përgjithësi vetëm arsenali bërthamore është i paprekur, kurse gjithë tjerat nuk do shkojë deri aty, nuk e besoj. Është më shumë si ajo. Ajo është një presion, frika ruan vreshtin apo ai buton i kuq, ne kemi një parim që ai që shtyp butonin i parë vdes i dyti. Kështu që Putini apo drejtuesi pra nuk shpëton asaj. Por nuk shpëton asnjë. Nuk e besoj që do të arrijë atë. Ka një thirrje nga Macroni para disa ditësh, që mos ta turpërojmë Rusinë, humiliation, ne përdorim fjalën, pra është dobësuar, të dobësohet në atë shkallë që mos t'i vejnë në mendja që të marrin agresion ndaj ndonjë vendi tjetër, sepse në 10 apo 20 vjet e fundit ishte e pa ndalshme. E bëri provën e parë me Gjergjin, e bëri në krajinat në Odesa, në një zonë Osetia të Gjergjis, në Oseti, në Abkazi, në Çeçeninë, në me fjalë, kishte ndodhur në Siri i pandërshkuar dhe mendoj Krimea dhe Luhansku, Donesku dhe mendoj që oreksi im vjen duke ngrënë dhe nuk ka kush më bëjet. Të gjithë me fjalë i benin lëshime. Po të thuash edhe drejtuesit më të mëdhenj të Bashkimit Evropian, edhe që mos ta mërzisim Putinin, fillonin me fjalë edhe i jepnin dorë të lirë. Kurse ky moment ishte që kjo është vija kuqe. Pra agresionin ndaj një shteti pa provokuar që të ndryshosh rendi botëror me forcë të një vendi që është sovran dhe që një vend demokratik, të ndryshosh qeverinë pa asnjë shkak, pa asnjë pasojë, e pa justifikuar nga ana ligjore ndërkombëtare,
kjo ishte e papranueshme. Po përpara se të shkohet ndoshta tek lëtimi armët bërthamore, Putin dhe Rusia ka kërcënuar shtetet që furnizojnë me armatim edhe të llojit rënd Ukrainën, ndoshta edhe ato mund të goditen, ndoshta mos shkojë deri në Shtetet Bashkuara, po është retorik. Retorik. Për të armatime i ka shkatruar në Ukrainë, për të dekurajuar, për të fjalë, por jo. Armatimi që i ka shkuar Ukrainës është me natyrë mbrojtëse, për t'i dhënë ndihmë një vendi që lufton për mbijetesën e tij dhe Putini e di këtë. Ata çka kanë pasur mundësi edhe gjatë pa përdorur këtë retorik kanë goditur ato karvanet e furnizimit që sinë në kolonia. Domethënë nuk është se ka lënë një gjep pa përdorur për të arritur qëllimet e tij. Nuk mund të fitoj luftën në Ukrainë. Gjithmonë me këtë mbështetje besoj të madhe mund ta quajmë. Ju tani, mund të thoni po. Tani edhe në armatim, lufta mund të fitohet në fush betejë dhe mund të humbet në tavolinë. Qofse më në luftën arabo-izraelite e morën, domethënë Izraeli fitoi dhe kur erdhi puna të u ndan ato gatishën Sinajt e mori Egjipti. Po të shikosh luftën e Finlandës me ish bashkimin sovjetik, luftën e fitoi Finlanda kur u ul tavolin, mori pjesën më të madhe e mori bashkimin sovjetik. Kështu që lufta fillon kur dështon politika dhe mbaron prapë me negocim në tavolinë. Se cila palë mundohet që momentin e negocimit, po, tek tavolina, tek diplomacia, patjetër, aty se cila palë do lëshojmë, fjalë s'ka 100% ose maksimalisht nuk mund të marrin asnjë palë, por është e rëndësishme që para se të ulesh në tavolinë, duhet të jesh në pozita komanduese ose në pozita të negociuese të mira. Marrja e 20% e territorit, krijimi i këtij korridori që tham nga Rusia, e vën në vështirësi palën ukrainase që të futet negocime dhe të lëshoj territor. Do të thënë është e papranueshme. Prandaj unë them që nuk është një moment i mirë për negociata për Ukrainën, flas. Jo, nuk është negociata, Ukraina duhet që të rimarrin territor, të zbrapsin forcat ruse, dhe atëherë duhet të fillojë negocimi. Por çdo negocim duhet të fillohet kur në radhë të parë duhet të ndalohen luftimet, të ketë armë pushim. Nuk mund të bëhen negocime kur të palët vrasin një tjetër. Në kuptoj. Zhukolçako, faleminderit, kënaqësi që ishin në studio. Faleminderit, sukses edhe ju.